Ti i ke me erën, nga tanë dervishi. Tjerë dhe të kunë, ashtu, papritur. As vetë, nuk e di se si. Në krahët e mi, u hodhe, dhe në buzë, mundale ti. Me erë dhe bashkë me erën, e lumtur, si një fëmi. Syta që shumë shkëlqenin, si angjëll më dhurove dashuri. Dhe kur përsëri u ndam, prap me erën i keti. Tek mua mbeti për qafimi, uthja jote plot magji. Më duk si kur ndërrova. Por jo, vërtet ishe ti, se erdhe i ke si kur era. Dhe emrin askush nuk ta di. Interpretoi Artemis Priestley.